Këshilli i mandateve dhe imuniteteve ka rinisur sërish diskutimet lidhur me kërkesën e SPAK për heqjen e imunitetit ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha. Ndërkohë vetmi nga opozita i pranishëm në Këshillin e mandateve dhe imuniteteve Enkele Dalibeja në fjalën e tij në përfundim të debateve lidhur me kërkesën e SPAK ka deklaruar votën e tij pro kërkesës. Ai shtoi se vendimi duhet konsiderohet si shërbim ndaj shqiptarëve sot e në të ardhmen. Alibeja i theksoi ndër të tjera se s'duhet ketë imunitet për askënd dhe se ky është një standard i ri i cili duhet vendoset.